Të dashur qendrestarë dhe qendrestarë, guximtarë dhe guximtarë, mbrojtës të pamposhtur të kauzës së drejtë të shqiptarëve, Shqipërisë dhe kombit shqiptar. 1 milion të pakufishme ndaj ju. Përshëndetje të përzemërt për gjithë ju. Oratorët e kësaj platforme që me qendresën tuaj jeni bërë simbol frymëzimi i qendresës shqiptarëve ndaj diktaturës së bandave, diktaturës së një regjimi që sundon në aleancë me krimin, drogën dhe vjedhjen e shqiptarëve. Të dashur miq, le të uqojmë ne sonte përshëndetjen më të përzemërt protestuesve guximtar të Thumanës, të cilët prej disa orësh përballen dhëm për dhëm me narkopolicinë në mbrojtje të drejtave të tyre më themelore. Ata janë ngritur kundër ndëshkimit të pashembullt që binomi Rama Lubi Balluku ju bëri me 20 kilometrat e para autostradë që ka ndërtuar në 11 vite nga Fushkruja gjerë në Vërmosh dhe Valbon. Të dashur miq, në Shqipëri u ndërtuan para vitit 2013 mbi 11.000 kilometra rrugë. Por ato në asnjë rast, në asnjë vend, nga Kakavia tek Hani i Hotit, nga Vlora në Morin, nuk u shndruan në ndëshkim për qytetarët. Përkundrazi, u shndruan vetëm e vetëm në mirësi për ata, në mundësi për ata. Një nga funksionet më themelore në gjitha kohrat nga lashësia gjerësot të një rrugë ka qenë funksioni tregut. Aty ku kalon të rruga, aty gëllon të, aty lullzon të tregu, tregtimi, prodhimi. 20 kilometrat rrugë të Thumanës, Kashar Thuman, janë segmenti i parë ndëshkuos për qytetarët. E rruga antitreg, rruga e falimentimit në vend se të ishte rruga e lulëzimit, e falimentimit të qindra e qindra bizneseve, është rruga e diskriminimit, e poshtrimit të 80.000 banorve të rrethit të Krujës,
është rruga e diskriminimit, është rruga e poshtrimit, për aqë sa është, dhe sa është ka qenë në çdo kohë, diskriminimi poshtrim, është rruga e poshtrimit, të mbi 500.000 banorve, që jetojnë nga Fushkruja, në Vërmosh dhe Valbon, është rruga me cilën Edi Rama, ky urrejtës i shpifur i banorëve të Veriut, me Lubi Ballukun, taksojnë për të hynë Tiranë. 510.000 banorë të Veriut taksojnë banorët më të varfër të Shqipërisë, taksojnë banorët më të diskriminuar të Shqipërisë, bëjnë kështu një akt poshtrimi për çdo banor, sepse diskriminimi është poshtrim, poshtrim dhe vetëm poshtrim. Miqtë e mi, miqtë e mi, nga mëngjes gjerëndark të lalt e narkoqeveris përsërisin si papagaj se është A2. Tani t'u them unë ju, A2 është e të rrugë e kombit, A2 është rruga Thuman Milot, A2 është rruga Levan Vlor, A2 është rruga Tiranë Elbasan. Por tani, për në njerin që thot se unë për mbjellë përçarje, i them je i verbër, së për mbjellë përçarje, por për ngre fuqishëm zërin tim, kundër diskriminimit, kundër ndëshkimit, të pamerituar të 500.000 banorve që jetojnë nga Fushkruja në Vërmosh dhe Valbon. Më thoni ju lutem, sa paguajnë qytetarët e Tiranës, të Elbasanit, që kalojnë të Korçës, Pogradecit, Kolonjës, Bilishtit, që kalojnë 27 kilometrat e autostradës Tiranë Elbasan dhe tunelin, rreth 5 kilometrë tunel, nuk paguajnë as 100 darkë, dhe s'do paguajnë as 100 darkë. Sa paguajnë? Sa paguajnë qytetarët e qytetit më të pasur të Shqipërisë që është Tirana, për të shkuar në Durrës në një autostradë? Sa paguajnë qytetarët e Tiranës Durrësit për të shkuar në Firë në autostradë? Asnjë qindark, asnjë qindark, kurse malzorët e malësisë madhe, Pukjant, Tropojasit, Hasjant, Kuksjant, duhet paguajnë një ditë pune për të ardhë dhe për të dalë nga Tirana. A mund të pranohet kjo
këtë diskriminim i ult, racist, antishqiptar, i atyre që marrin në pak në Shqipëri, unë u them banorëve të Veriut, se ju, çfarë do punë që bëni ose të papunë, si gjyetar, paguni të njëjtat taksa, si individ me qytetarin e Tiranës, Durrësit, Elbasanit, Korçës, paguani të njëjtin TVSH, paguani të njëjtat sigurime, paguani më shumë se këta taksen Edvin dhe Lubi Balluku, se ju urrejnë ju, sepse ju ata u dorë vetëm të sundojnë me kriminel, me mafioz, me arbëndokër, me durimbamër, me raja, me bajrë dhe klanët e tjera. Rrugën Edi Rama zdo mund të apërdorish kur për ndëshkim. Ndaj Veriut, ka i kur koha kur ti mund ndëshkoja ma Veriun, me urrejtin e etërve të tu mizor. Ndaj, rikthe projektin dhe hiq barierat. As 100 dak nuk do të paguhet. As 100 dak, sepse as 100 dak nuk paguhen vlonjati për të ardhur në Tiranë. As 100 dak nuk paguon Gjirokastriti Beratasi për të ardhur në Tiranë. As 100 dak nuk paguon Korçari Elbasaniu për të ardhur në Tiranë. E pse do paguin Pukjant? Pse do paguin malësorët e malësisë madhe? Vaudez, Tropojës, Hasit, Kuksit, Shkodrës? Pse ata? Çfarë janë ata? Të kujt janë ata? Të një vendi armik? Të një shteti armik? Edi Rama, thirri mendjes, ajo betej nuk shohet kur. Dhe mësoje sonte, se demokratët dhe demokratët nuk do të lënë kur një betejë në rrugë, në mes. Ata vetëm do fitojnë. Ndaj dhe ti përshëndesim dhe njëherë guximtarët e Thumanës për qëndrimin e tyre të pamposhtur, të pathyrë, për kauzën që po mbrojnë, për 80,000 banorë të Krujës, Kurpinit, Lezhës, për 500,000 banorë të gjitha rrethëve të Veriut, e drejta e tyre do triumfoj. Së dyti miqë, përsëri do kthehem te kanijet fantaz me helme që u larguan nga Shqipëria. Dhe që tani erdhën në detra se as kush nuk i pret. Dhe Shqipëria, vendi që i nisi, hesht si fije barit. Kjo heshtje fsheh krime, miqtë mi. Kjo heshtje e qeverisë së drogës dhe krimit e Edi Ramës
fshek krime monstruoze mbi shqiptarët. Kjo heshtje akuzon Edi Ramën, se ky është direkt biznes i tij. Se ky është biznes me helmet, me shnetin dhe jetën e shqiptarëve. A nuk je ti? A nuk je ti? Që për karrigën tënde more për sipër të shkatrohen në Shqipëri armët e Asadit. Akt me cilin tregove se e jaftë të marrë çdo vendim, të rrezikosh çdo jetë në këtë vend, vetëm e vetëm për karrigën tënde, për pasurimin tënd. Tani pse s'flet? Pse s'flet o kriminel? Pse nuk flet? Çfarë ja dhanit dhe mbeti të rrezikshme? Kujt i përkasin mbetjet helmet e eksportuara nga Shqipëria? Kush ta ka mbyll ty gojnë? Kush i ka mbyll gojnë doganave të vendit? Autoritetit portual? Inspektoriatit mjedisit? Inspektoriatit punës? Tatimeve? Policis? Shërbimit informativ? Institucioneve të krimit që heshtin si fije bari? Në një kohë kur nga Shqipëria eksportohet helm dhe vdekje, dhe asë kusht nuk fletë për tyre. Edi Rama, nëzire kokën kërë ke futur, se nga ky spiral nuk del dot. Cile është biznes ytë me helme? Thuja u shqiptarve. Me ke e kryen ti këte biznes? Qfarë lëndë shelmuose, toksike? Prodhon apo dezaktivizon në Shqipëri? Shqiptarët duhet din çfarë kërcënimi kanë bërë dhe bëjnë këto për fëmijët e tyre, jetën e tyre. Kjo nuk kalon. Fshiu sa të dush, posto që të dush, mashtro që të dush, por këto të vërteta do të dalin dritë e diellit dhe ti do marrësh në shkimet që meriton. Duke u falëndëruar me mirënjohje të pakufishme edhe një herë, ju ftoj të vazhdojmë këtë betejë kundër këtij regjimi, betejë të pandalshme, betejë pa kthim, betejë drejt fitores. Rrofshi ju, rroft opozita shqiptare, rroft Shqipëria, fitore, fitore, fitore.